Federata Shqiptare e Motociklizmit ka organizuar edicionin e 18 të Rally Albania. 250 pilot nga 26 shtete të ndryshme të botës janë bërë pjesë e këtij edicioni që këtë vit startoi nga Durrësi. Kuadër u zhvillua dita e dytë, ndërsa është mbajtur edhe ceremonia e hapjes. Rally Albania nuk është një garë shakash. Janë 7 ditë dhe 1800 kilometra. Itinerari nuk është i thjeshtë. Starti është këtu në Durrës, është prologu sot Durrës. Ska i më i largët i këtyre specialeve është dhe Dobërdolje. Një falënderim i veçantë shkon për Ministrinë e Sporteve, pa harruar dhe mbështetjen e bashkisë Durrësit që na ka ofruar infrastrukturën për të bërë startin këtu. Pas Durrësit, itinerari i aktivitetit do të vazhdojë në Tropoj, Pogradec, Berat për të përfunduar në Tiranë ku do të shpallet edhe fituesi i Rally Albania 2022.